Garanisi e pa barabart, sepse kryetari në zyrë i ka të gjitha mjetet për të bërë një fushat, për të imponuar në të gjitha aspektet e fushatës, por është asimetrike të paktën për mua edhe një aspekt tjetër, aspekti moral. Dhe unë kam e përsin morale, e përsin ati që i ka thënë gjërat në kone dur, dhe që sot merë përgjegjësit për ta ringritur Partinë Demokratike, jo vetëm, po duke forcuar antarin e Partisë Demokratike. Motoja ime është e thjeshtë, antari partisë, bëu kryetar i vetes tënde. Mos prit të bësh karrierë nga kryetari në Tiranë, zgjidhi vetë kandidatët për deputet, zgjidhi vetë kandidatët për bashkinë, zgjidhi vetë kryetar të degëve. Jo t'i caktoj dikush nga Tirana. Kjo i duhet partisë për ta kthyer një parti siç e kam thënë shpesh, një parti më e madhe se kryetari, një parti më e madhe se vetvetja, një parti që frymëzon, një parti që është e vërtetë dhe një parti që ka kauza programatike.